Atmosfera e festave në qytetin e Durrësit tashmë do të ngelet vetëm një kujtim. Me përfundimin e javës së parë të janarit, largohet dhe zbukurimi I festave, për t'ja lënë rallën normalitetit. Ashtu siç të do tradita, pas datës 6 janar, nisin të hiqen dhe zbukurimet për t'u makazinuar për festën tjetër. Që në orët e para të kësaj të shtune, ka nisu puna për heqjen e dekorit të festave të fundvitit në qendër të qytetit bregdetar. Siç dhe shihni nga pamjet e marra sot nga kamera e Adrianet, punojësit e shërbimeve pranë bashkisë po heqin pemën festive dhe dekoret e tjera nga qendra e qytetit, ndërkohë që hiqen dhe ato të vendosura në rrugë të tjera të qytetit. Bashkia akordoi 8 milion lekë të reja për dekorin e qytetit në vitin 2021, ndërkohë që materialet do të magazinohen për të përdorur sërish vitin e ardhshëm për festat e fundvitit.